Formë të njeriut, në pabesi e kam vra se përballë me Beratin, ja. Besartin, po. Me Besartin. Përballë me Besartin, s'jau ka majtë. E kështu që pabesisht, po ajo nuk ka vrasje, ajo pushkatim, 18 plumba e kanë shpart. Një djalë gjigant, një djalë diamant. 18 plumba. E për çka kanë pas najfarë ngatërrese më herët? Po ata kanë kanë pas qef aty me pas në kontroll atë vene të shqiptarët ju, se shqiptarët në vërtet. Kjo ka prishë hesapet po. E kjo ka prishë hesapet ju kallzu që qëtu ju. E në munu edhe me tut Besartin, po Besartin me vra po, a me tut ju. Sa i s'ka dit tut. S'ka dit më tute. Xhavet, s'po guxoj më të vej që tërsan, ma. A pritan me bo një reng me mua sa ora qëtu? E posh në dita, a dita që ju shtresh ata u merr shumë mira. A ki dorëzat e tua? Veç pak, ti thuja po do më stërvit apo ring me mua? Me jo, ring me mua, jo. Me stërvit, me stërvit, çfarë ringi ti? Pushimet du mi boz në deti unë, jo në Ti në Dubrave, unë te mjeku ju. Mirë pëdim. Po dhe, ha që është. Mirë pëdim. Që të dorëza mos janë ma të tuat ma të mirave? Qëri, që janë ma të mira me ri. Unë me godit ma fort me të ose të mija s'janë edhe fort original. Jo, që të janë original, këtu e ki pej Gjermanie. Po e di. Tuat janë këto burë. Këto janë pej Gjermanie e norën, edhe... Që janë një cë punë i paska me djonën. Po. Hajde, për hajë kuft. A po të më dorë, që t'je më të zënë, a që të ku po të? Ku dush ti kamera, regjia na ka zënë. Regjia ku me dolë? Që të mirë jena? Hajde, për hajë kuft. Hajde, unë e pak s'kam fort... A je i majtë a i djathtë? I djathtë. I djathtë. E djathta qëtu? Po? Qëtu, qëtu, qëtu moje. Qëtu. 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 Qashtu. Edhe mos e ka qitë trupin, mos e ka qitë. Shlirë. Shumë më dorën qu, shlirë moje. Shlirë, qështu. Shlirë, edhe kur sjell, shlirë, shlirë, jo, jo koqit, jo, shlirë. Su kur e mytë një misë, ja, pam, qashtu. Ha? Me të majtën, qashtu. Me të majtën. Tash, e majta djathtë, hajde. Qashtu. Mos e gjuj dorën, veç preke, veç shu, veç shu, po. jo, jo ram. Jo koqit, ba, qështu, ja. Hajde. Bam, bam, hajde. Qashtu. Ma shlirë, qashtu, ma shlirë, qashtu. Qashtu. Oh. Ka dalë më Po të më mro. mo. Ja, gabim. Mos më sell, mos më, po jo mos më preku. Mos provoko sa drejt se ngëm. Në cilën krah e Ka dalë quzet? Mërshiti. Në cilën krah e quzet? Ha? Të majtën a djathin? Djathin. Jo të majtën më ndohet ke çu valla se. Ko ke çu nga të majtën. Hajde. Qashtu. Po, E majta kom përzit, djathta. a. E majta djathta. Qashtu. E majta djathta. Qashtu. Ka dalë. Më shkon dura, vallai. Po gjani fa provokatori. Jo, po më shkon Po dura. mos më shtim më ngjit dorën. Se? Ja, mos i nxit, hajde. Te a ke orë më mushtrua burra jo, a ki shkollën e Po ti që dy herë po mundohesh Sa më harrova pak. me përmend që e ki shkollën e boksit. Po. A ki? Po. Më në më lajmëru këtë Xhavit Visoka. Shkolla e boksit Visoka Universum Boxing. Universum Boxing, do më thonë si stërvitje, Profesionista. jo profesionista, apo më bo kampion. Hajde apet, hajde. Ndë nga He. që dy herë po mundohesh më mro. E me bo më tro? Je ka provokon. Po nga. He. Unë jam ka të mbaj shkollë, nuk jem të rre me ty. A që të mos sjell ti sjell. Po s'mo ti me papu pandufa, a të dham pandufja? Veshin ta shurroj. Hajde. Hajde, e se provokoj më regjia. Qëtu, qëtu. Qëto, ha? Po, mos i po ki qef mbar. Qashtu. Sen sa dhe. Hes, leta ki tromër. Ha. Leta ki tromër. Hajde. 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 Preta, po të mos sjell mbar. Po, Ha? po. A bojna kështu? Ha. Ti tri herë unë një herë. Mos kina e drasë, ha? Ja. Ti tri herë unë Falja një herë. unë. Hajde. A, Ja, po ja, të mos- jo, jo. Ti tri herë Unë tri herë ti heq. Ha? Ti i mësos. Hajde, po sjell, hajde. Afra, kam mirë. Barke, se të na se shemon këtë bark. Hajde. Qka që, po djoli jam sjell qika. Ma shumë, ha? Djoli jam sjell qika. Po më dhime shumë. Alo, ma shumë? Alo, ma shumë? A je mirë? E, mirë. Alo, ma shumë? A po do më sjell, po sjell burr, hajde. Hajde. Nga ma, po do më mësu boks. Po, hajde. Qëto janë krashia. Qështu? Jo kështu, qështu që, veç kështu. Qashtu, hajde. Shko me të majtë e me djathtë, hajde. E majta, e majta e djathtë, hajde. Kthej dorën, kthej dorën. Me këtu, ja? Po. Qashtu. Qashtu. Shtena për kota, qështu. Po mos më sjell. Mos më sjell. Mos më sjell. Po. Qëta janë aperkota. Pej qëtu, qështu. Hajde. Për të naltë, hajde. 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 Me të majtën a me djathtën? Me të majtën shkon, qështu. Po mos e gjen në dorë, qështu që? Hajde. Qështu. Hajde. X shkon, hajde, hajde. Qartë. U. Pa ide, pasha Zotin. Pasha Allahun pa ide. Po je burr, po qysh po është. Mos bën ai gol, hej. A të vrojta shumë? Gjave. Po nuk sjellë. Regjia veç pak. Po zot, pa pa ide vallai, pasha Zotin. Po familje, pa ide. Shka be, shkon me të posh familjen ta fona me. Pasha Zotin pa ide. Edhe posh familjen shkon. Gëm, gëm. Me ushtru valla. Ec, gëm. Le këto hajgare mua. Se poshtë mra. Poshtë mra, le këto hajgare mua. Hiq më qofe. Nuk të mirë bile thuaj, Gjave. Gëm, gëm, gëm. Tri herë ta të rika vrejte. Po ka dalë buza unë ço do punë. Tri herë, ngam, tri herë të rika vrejte. Amator, boksi amator, a keni? Ti ngam pak, ka zo po, luj, luj topa me kont, jem suti, jo me mua. Po ngam, notën e mirë. Pak. Hiq më, hiq më dorë po tham. Veç ngam, shimi prapë ti. Ti si Jo shimi tu po jena. Qysh? Tu po jena. Tu po jena? Hajde se po të pres jashtë në për ty. Po na ne prim. Ty çfarë fat traktori vetë hong dreqit hong. Keni me kë budall. Shikues të nderuar po që pa hiri kes, po Njerë ma thej televizorin tash me box, s'di burrë çka ka puna ti. Faleminderit shumë që na ndjekët, për fund ja lamë me mbyll Ermal Plazhit. Faleminderit shumë. O Xhavet. Po burrë. Ja qapi goj aman aman Si që kim ate Që ja kim sana. E knova, knova ite Ty benektit veno. Sonte nektit veno. E ke satria ite Jalla me kanë krejto. Jalla me kanë krejto. Hajde to si baba.